Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e ishantares së Komisionit Vlerësimit të Ofertave për ndërtimin e incineratorëve të Fierit dhe Elbasanit e Tleva Kondi, që po hetohet me masën e arrestit shtëpiak. Ish drejtoresha e Ministrisë së Mjedisit kërkoi ndryshim mase me pretendimin se ka probleme shëndetësore dhe i duhet të lëvizë nga banesa, por kërkesa u refuzua nga gjyqtari Elena Gjoka, duke e lënë në fuqi masën e arrestit shtëpiak. Ndryshim mase kërkoi dhe antari tjetër i KVO-s, Pëllumba Beshi, i arrestuar për aferën e incineratorëve. Edhe për të nuk pati ndryshim dhe ai tashmë do të qëndrojë në burg deri në përfundim të hetimeve. Të dy këta shtetas akuzohen për shpërdorim detyre, pasi rezulton se kanë qenë pjesë e komisionit për dhënien me koncesion të incineratorëve të Elbasanit dhe Fierit. Deri më tani në pranga janë vënë 9 persona, mes të cilëve edhe ish-ministri Lefter Koka dhe ish-deputeti socialist Alçi Bllako. Në kërkim janë shpallur Klodian Zoto e Stela Gugallja, dy administratorët e incineratorëve. Prokuroria e posaçme po kryen hetime edhe për incineratorin e Tiranës, por pas sekuestrimit të dokumentacionit, hetuesit nuk kanë kryer veprime të tjera hetimore. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.